Presioni apo më mirë të quajmë vëmendja e shtuar shumë intenzive do të jetë prezente, pikërisht për arsye se është vërejtur që nëse nuk shkohet në zbatim dhe në forcimin e paqes, ajo që ka krijohet si konteksti i ri është konteksti i konfliktit. Prandaj, këtu do të ketë vëmendje Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara dhe mund të ketë, nëse palët nuk avancojnë, mund të ketë edhe sankcione apo distancim, si të themi, nga këta faktor, nga këto dy vende. Dhe këtë kemi parë fatmirësisht edhe në javët e fundit, që vëmendja është hyrë edhe ka Serbia, sepse Serbia është problemi kryesor. Nuk është që faktori ndërkombëtar nuk e di këtë. Çështja është që kur bisedohet në tavolinat e negocimit dhe kur dialogu është mjeti kryesor i veprimit, shpeshherë palët destruktive edhe mund të avancojnë deri në një masë, sepse e keq përdorin kontekstin e mirëbesimit. Megjithatë, kjo nuk do të jetë pafund, sepse ne kemi pasur edhe letra të interesante dhe shumë të rëndësishme nga personalitete eminente botërore në këtë kontekst që ju kanë drejtuar edhe liderëve të Bashkimit Evropian dhe unë besoj që çësia do të jetë më e balancuar në kohët që po vijnë, por të kthehemi edhe një herë, Kosova duhet të kryej detyrat e saj, premtimet e saj me shpejtësi dhe të dalë në një situacion tjetër ku Kosova nuk mund të konsiderohet çështje problematike. Profesor, ndoshta dhe pyetja e fundit ju lutem. Kur po diskutohej marrëveshja e Bruselit, pam kryeministrin Kurti në parlament kur u shpreh që është në një farmase i detyruar për ta pranuar marrëveshjen e Bruselit, pikërisht për shkak të presionit apo trysnisë së faktorit ndërkombëtar. Të njëjtën gjë bëri në parlament edhe presidenti i Republikës së Serbisë kur u shpreh shumë e qartë se kryeministri Kurti që në rast se ne nuk e pranojmë, atëherë do vendosen sanksione të forta politike, ekonomike, tregtare e tjerë. Prandaj u arrit në variantin merre ose lëre. Ndaj doja të insistoja, ndonse teorikisht ju mund të jepni përgjigje, doja instiktin tuaj të brendshëm politik. Mos kemi arritur në atë moment kur faktori ndërkombëtar thjesht dhe vetëm për sa i përket marrëveshjes së Ohrit dhe marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit do të thot, merre ose merre të dy protagonistëve në rajon? Po gradualisht do të shkojmë ka ai moment, do të arrihet ai moment, por qeveria e Kosovës po e zëm, ose si palë negociatore, i peshon me menquri cilat janë interesat nacionale të saj, dhe për Kosovën interesi po thuaj se kryesor nacional është mirëmbajtja e disponimit të mirë dhe mirëbesimit në komunikimin me partneret ndërkombëtar. Prandaj edhe kjo duhet të jetë në listën e pikave përbërëse të prioriteteve në strategjinë e negocimit të Republikës së Kosovës. Unë jam optimist që do dalim nga kjo situatë gjatë vjeshtës, me gjithatë përfundimi dialogut nuk mund të jetë këtë vit në ratë e parë duke njohur destruktivitetin e Serbisë në ratë e parë.